Pas lëkundjet e tërmetit vazhdojnë të shoqërojnë qytetin e Durrësit, ndonëse me magnitud të ulët, shumë objekte të dëmtuara pjesërisht janë të pabanueshme nga banorët, të cilët i tremben shkëputjeve të pjesëve të dëmtuara. Problematika më e madhe e godinave të dëmtuara pjesërisht ndodhet në lagjen me numër 13, ose si që njëhet ndryshe zona e plazhit. Shumë pallate kanë pësuar dëme pjesore dhe mure, suva e tulla janë në rrezik rënje. Për të gjitha këto raste, nuk është marrë ende asnjë mas, dhe pse rreziku që ato paraqesin është evident. Këto zona janë të banuara dhe në çdo moment të ditës dhe të natës, ku tu qarkullojnë mjetet dhe lëvizin banor. Policia bashkiake, e shoqëruar me atë të rendit në ditët e pas tërmetit, vendosi shirita të kuqe rreth këtyre banesave si shenjë rrezikut. Por tashmë që ka kaluar një muaj e gjysmë nga tërmeti, në shumë zona nuk ka shirita, por ka rrezik evident. Disa katë pallatesh janë shembur, të tjera godina kanë pësuar spostime në zonën e plazhit, ku shihet qartë se aty ku ka qarkullim çdo ditë, banorët ka rrezik dhe rënje pjesëve të dëmtuara, dhe duket se për këtë nuk shqetësohet askush. Vetëm disa ndërtues kanë nisur tashmë riparimin e dëmeve në pallatet e ngritura prej tyre, ndërsa shumë ndërtues të tjerë nuk kanë marrë përsipër kryerjen e punimeve. Ndaj, pyetja që ngrejnë të gjithë është se çfarë do të bëhet me to? Çfarë do të bëhet me pjesë të objekteve që rrezikojnë banorët në çdo moment?